Nganiherem, ndoj që është dosh mi ka për fytyt disa njerëz. Përshëndetje, unë jam Lave dhe kjo është storia jam. Është interesante me folë për punën e bullizmi sot. Nështë është interesante për shkak që në shëtnin tonë flitet pak, edhe është e rëndësishme, po nuk flitet dhe në detaje. Punën e bullizmit kam fillu me ndje kur jam kanë shumë i vogël. Kam fillu me ndje atë diferencen ku njerëzit më kanë bo, ku njerëzit më kanë te i kalu edhe nuk më kanë dhënë hapësirë duhun. Kam fillu qysh i vogël dhe me thonë me ndje këtë punë e bullizmit, për shkak të paracitjes dhe me thonë, se herë pas herë mundet edhe më keqë kuptu kjo çështje e bullizmit. Po jam bullizuar për shkak dukjes fizike, e cila ma kanë qitë në pa njerëzit, atëherë kur nuk është dashtë me ndodhë kjo. Masni, kam vazhdu në shkollë filore, masni shkollën e mesme. Dhe me thonë, gjithmonë ka fillu me ndi në vetën temë, dhe me thonë punë e bullizmit. Në shumë forma, dhe me thonë nuk më është dhonë hapsira për kur gjo heqë. Nuk është dhonë, asë një dirë nuk është kane e qilëne. Se në momenti që unë jam përbalë, dhe me thonë me njerës që kanë mujtë me mi hapë dyrtë për shkak të aftësive të mija që unë kam, për shkak talenteve të mija që unë i shfaqe në publik, për shembol, dhe me thonë, në atë moment ata më kanë detyru me një farë forme që unë duna me ndryshu. Unë nuk kom pranu me ndryshu. Nuk kom pranu me ndryshu. Në ashta dhe mundësit e mija nuk janë kanë shumë të larta që unë e muj me bo. Po edhe si kur kisha dasht, nuk e kisha bo, përshka që unë kisha me te i kalu edhe kisha me ndryshu, do me thonë edhe strukturën e karakterit tam. Në fakt, unë, do me thonë, nuk ka pas dikur që ka mujtë mu konsultu me një psikolog ose diçka në gjajshëm. Nuk është, nuk, do me thonë, kretë janë kojnë forësat e mija që kom vazhdu dheri këto. Për me arrit dheri këto, o do shumë punë, shumë unë edhe shumë sakrificë, jom mundu me rujtë vetën, njerëzit mos me më dëmtu, mos me më këqyrë në qatë formë. Po, forësat e mija, do me thonë, sa i përket kësaj pjese, janë kanë që ndoshta ai sinqeriteti jam shumë i tepër që është kanë me vetë vetën, është kanë që është dashtë me dalë një ditë edhe me folë për këtë temë. Nuk është kanë shumë e lehtë për me kalu, është kanë shumë e vështirë. I jashtëzakonisht shumë e vështirë. Është kanë e vështirë se edhe shoqëria jonë është shumë maskuliniste sot. Dhe me thonë, qa që maskilisë asa që ti nuk mundesh me dalë jashtë kornizave tyne, po është ka një punë e madhe, një punë nështë ta mujë edhe me qujtë kolosale, me disa njësë shumë të rëndësishëm që mu më kanë silën dheri këtu ku jam, edhe që jam mirë njësë, po sot nuk jam për me folë, dhe me thonë për në shumës, po forësën e kom gjithë të vetja, të sfida që më kanë arë gjatë jetës, edhe thjesht kam mendu që është momenti i duhur që duhet me reflektu. Arma më e fortë. Nështë ta karakteri jam i fortë është ai që nuk kam dashtë me ndryshu. Nuk kam dashtë, pa më varsisht që sukseset e mija nuk janë në dorë tem, nuk janë në përraftat e mija, nuk numëroj do me thonë sukseset shumë të njëtë. Po ka sukses më i madh se sa unë ja kam dalë me punën e ankthit, punën e bullizmit, punën e depresionit i cili u shkon i vazhdueshëm gjatë gjithë jetës. Kështu që kjo është, besoj, kjo është forca më e madhe jam ja. Kjo është suksesi jam më i madh. Ka pas mënyra dhe metoda që la tonë e kom te kalu, dhe me thonë, këtë sfidë. Në fakt, kom pas raste ku njerëzit, si pas paracitjes të janë fizike, kanë thonë, le se nuk den, a den, që shto jënë silën që të formë, do më dhe le se nuk den, po në atë moment, unë i kom marë forësat e mija dhe kom vazhdu
në shumë forma, kom fillu, do me thonë, praktikimin e shumë senet cilat janë shumë normale për mi praktiku. Në fakt, kom fillu punën e leximit fare, do me thonë, me themel kom fillu me lexu. Kom fillu me kriju një mini bibliotekë temën e cila mund më ka sjell deri këtu sot ku jam. Se e kom po që njerëzit, do me thonë, mundohen me degradu kre situatën. Edhe, do me thonë, momente që thujnë që a lecë se zdim për shkak duke se dhe paracitjes fizike, do me thonë, që t'jev një forë shumë të madhe që ti me dollë dhe me mbjell materiale, edhe më kanë shumë i vedishëm që nesër, kur t'ullesh me dikon, me pas në gjitha aspekt forësat mundshme për gjithë shka.